Nëse fiton çmimin e madh, çfarë do të bënte me 100.000 euro? Ja si përgjigjet Cileta Cilaga. Ndjekësit në pyetjet e dërguara kërkonin të dinin përgjigjen e fermerve se çfarë do të bënin nëse ata fitonin 100.000 euro. Këngëtarja Cileta Cilaga është një nga fermeret më të dashura për publikun, ku me finesën dhe zgjuarsinë e saj ka fituar zemrat e miliona ndjekësve. Ajo pyetjes ju përgjigjë në këtë mënyrë. Ndër vite i kisha mbledhur Fernandos të gjitha lekët që i sillte babai vet çdo muaj. Sa po u bëra gati të bëja një investim për djalin, ndodhi që mami im u smur dhe u shpenzuan të gjitha, kështu që kam një detyrim ndaj djalit tim për t'ia zëvendësuar lekët, ka thënë ajo.